Dëshiroj një njoftu që me 29 qershor është ditë e diele në këtë salë në orën 6 mbrëmje. Muaji qershor ju kushtohet fëmijëve, me 1 qershor është dita botërore e fëmijëve. Në luftën Kosovë janë vrarë mbi 1400 fëmijë, janë masakruar në forma të ndryshme. Dhe në Kosovë shumë njerëz, jo vetëm Kosovë, por edhe në troje tjera shqiptare, kanë gjurmu, kanë studiu, kanë gjetën, dokumentacion, fotografi, ngjarje, raste, vende, dhe ato janë të përmbledhura në libra dhe në video. Prandaj me ne do të jetë Nusret Plana, me 29 qershor, i cili do të banë promovimin e librave dhe njëkohësisht ai pra do të shpalos videon i cili përmbledh në mënyrë me minutar shumë të shkurt pra këto masakrat e cilët kanë ndodhur në Kosovë. Dhe në këtë salë do të jenë vendosur dikon 40 fotografi, i kemi përzgjedhur disa jo të ndihshme shumë, sepse janë prej atyre vërtet të vështira dhe për me i pas, sepse masakra mbi çdo njeri është e rëndë, pa që ma tepër mendoj për fëmijë, dhe ne jemi tu përgatit ato fotografi të cilat do të shpalosen për ne, për komunitetin tonë dhe për popullin tonë që jeton pra në Lucern dhe rrethim. Prandaj ne Nusret Planën do ta presim me 29 dhe ne si Mision Katolik Shqiptar në Lucern, ku vetë Nusreti ka dashur që vërtet përzgjedh këtë vend dhe së bashku me kryetarin e shoqatës dhe shumë me tjerë jemi duke organizuar këtë mbrëmje ku urojmë pra vërtet kaloj mirë. Ishte informacion.